Çmim Rama. Ne jemi këtu për të ndarë çmimin e deputantit. Ky është Ilir Berani, dhe sa unë jam e shoqja Ilirit. Unë jam shoqja Adelines. Vetëm një informat për të gjithë ata që garojnë, Elita 5 nuk është në këtë konkurencë, kështu që keni gjasa të fitani. Shqirë që të sjeni virus. Shohim kush është. Jo nominit. Fitus. Të nominuar janë. Për debutant të nominuar janë. Dhe fitues është një këngëtar që unë i kam dhënë çmim kur ishte i vogël, jap çmim edhe sonte kur është tinexher deputant. Dhar zoti me qenë gjallë mi avan çmimin edhe të karjeres dikur, do shta e më gjallë. Ermal Fezullahu! Prap këtë natë në mendje të kam, yë dhe hëna bashk me mua jam. Prap gjumi nuk ma me. Spari falemderojmë Allahot, familjes time, babë Sabri. I falenderojmë Gilit edhe Ilir Beranit, cilët janë gjithashtu bashkëpunëtorë të mi, Adelina Ismailit, idolit em, si nam Lasaliut, dhe falemderit shumë ju dushëm. Edhe do të mundohem që të punoj për vlerat e mirëfillta të Kongës. Falemderit shumë.